Nëse pas të hënës dhe në vazhdimësi ndërtoni pa marr leje rrezikoni të hyni në burg. Afati për deklarimin e ndërtimeve pa leje përfundon me dy shkurt, dërsa zyrat e agjencisë së legalizimit dhe urbanizimit do të qëndrojnë të hapura, edhe pse në fundjavë për të pritur edhe deklaruesit e fundit. Numri i dosjeve deri në deklarimet e fundit pritet të shkojë deri në 350.000 dhe autoritetet qeveritare deklarojnë se nuk ka një afat të dytë për ata që ende nuk e kanë bërë këtë hap. Në rast se këto autoritete do të vërtetojnë se po bëhet një ndërtim në datën 2 shkurt e prapa dhe pas kësaj date me ndryshimet në kodin penal, nuk do të ketë më gjob, por vuajtje dënimi deri në 5 vite burg. Kur ky vendim u publikua për herë të parë në zyrat e Luiznit, nisën radhët e gjata dhe për këtë arsye, afati u la nga dhjetori deri në 31 janar, e ndërsa ky do të ishte kufiri i fundit për vetë deklarim. Në veri të vendit, ka intensitet të lartë të ndërtimeve, dërsa jo të gjitha objektet janë të legalizuara. Kjo e detyroi qeverinë që të nxirrte një vendim të tillë, që pritet të jap rrugë vetëm ndërtimeve të lishme dhe të mos lejoj vrull ndërtimesh pa leje.